Nga sot ka hyrë në fuqi ligji i ri kundër duhanit, që ashpërson masat kundër duhanpirjes në ambientet e mbyllura. Ministrja e Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale, Ogerta Marasirliu, përmes një postimi në Twitter, ka njoftuar qytetarët se masat e reja fillojnë të aplikohen nga sot. Duhanpirësit tashmë ndalohen të konsumojnë në ambientet të mbyllura cigare dhe në produkte si shisha nargjila, cigare elektronike, duhan me ngroje. Ky ndryshim ligjor parashikon gjoba deri në 100.000 lekë ndaj subjekteve që ushqesin duhan, cigare elektronike apo shisha personave 9-18 vjeç. Në rastet kur inspektorët konstatojnë pirje duhani brenda lokaleve, gjoba gjashfishohet e ndjekur nga pezullimi i licencës së aktivitetit. Ministrja Manasirliu, përmes njoftimit në Twitter, sqaroi se me këtë ligj, masat në shkuese ndaj subjekteve apo individëve janë të barabarta me Bashkimin Evropian. Gjatë periudhës përpara se ligji të hynte në fuqi, Ministrja e Shëndetësisë zhvilloi një fushat informimi dhe ndërgjegjësimi për qytetarët dhe subjektet që preken nga ky ligj.